seksuale me dhunë dhe pik. Nuk ka lidhje dhuna me forcën fizike, se ne jemi në shkollë. Dhuna është fizike. Dhuna është emocionale, dhuna është shantazhi, psikologjike, është psikologjike. Po me djem çfarë ndodh psikologjikisht? Ka bëjnë profile të këtyre dhunuesve dhe përgjithsisht fillojnë moshë herët, të hershme, gjë që realisht është vërtetuar. Ka fëmijë që ka dhunues që nuk e bëjnë më, do me thonë ju ndodh një herë, dy herë dhe nuk e bëjnë më. Ka të tjerë që vazhdojnë në një cikl pastaj të vazhdushëm dhune. Me gjithë atë forcohet kur ka një grup bashkëngushatarës të cilët kanë gjutë për bashkët, që është kjo gjua që juve silnin, që adoleshentët grupat. E gjutë publika e që soli? Po, po, po. Do me thonë që është shtrirë dhe kjo është shqetësuse, sepse kjo amplifikon gjithë shka, edhe silin e keqe, edhe këtë marrëdhënien e keqe me bashkëngushatarët, edhe marrëdhënien e keqe ndaj vajzave. Kjo gjua e amplifikon. Besoj unë ka një kod të ri penal për të miturit dhe ata do jenë objekt, janë objekt i këtij kodi penal për të miturit. Po dhe psikologjikisht, se pasaj nga analizore. Psikologjikisht, Blendi, vetëm shpresojmë ata që kanë shprehur, unë nuk e di se si është situata me ata, ata që kanë shprehur vrarje, ndërgjegje dhe tërheqje dhe që kanë pranuar, kanë një shans më të madh për ta rehabilituar dhe për ta jo për ta ribër, jo, nuk mund të flasim kështu. Për të rehabilituar. Do të kemi problem ligjore dhe ligjor, po, po, ligjor. Sepse është zgjidhur ligjëri. Jo, pra, unë kam problem. Si duhet të marr me rastin një madhor me një minoret. Ligji nuk e zgjidh në këtë moment minoret me minoret. Gjithsesi ka një krim, gjithsesi. Atëherë ta të mos shkojmë më se çdo debat tani. Blendi, vetëm një gjë të fundit fare. Duhet rritet dhe prindrit duhet jenë ndërgjegjshëm edhe mbas kësaj bisede që gjuan këtu në studio të denoncojnë në momentin më të parë çdo rast këto. Po, shumë se prindër rast nuk e marrin vesh. Nuk është vetëm bine sot.